Institucioni i Presidentit të Republikës shpreh keqardhjen për adresimet e sotme me sfond politik të Kryeministrit ndaj angazhimeve dhe përmbushjes së funksioneve kushtetuese të Presidentit të vendit. Në asnjë rast dhe asnjë rrethan, Presidenti i Republikës nuk ka shfaqur dhe nuk ka ushtruar tagrin e tij kushtetues në mënyrë të njëanshme, në favor të një pale politike apo me qëllime politike. Për fatin e trisht të demokracisë shqiptare dhe në dëm të përpjekjeve për të konsoliduar një kulturë politike civilizuese dhe europiane, ka qenë kryeministri i vendit, i cili ka sulmuar dhe shantazhuar në mënyrë të njëanshme dhe sistematike institucionin e Presidentit të Republikës. Presidenti i Republikës ka ofruar vullnetin e tij dhe është angazhuar për të krijuar të gjitha kushtet e nevojshme dhe realizimin e një dialogu politik midis majorancës dhe opozitës. Por askush nuk mund të fyej dhe të keq përdor seriozitetin e vullnetit dhe angazhimit, dinjitetin dhe integritetin e institucionit më të lartë të shtetit të shqiptarëve. Institucioni i Presidentit të Republikës i bën edhe njëherë thirrje palëve të ulen në tryezën e dialogut me agjencë serioze dhe të gjithë pranuar, duke u larguar nga retorika pa produkt, në shërbim të çtensionimit të situatës dhe përmbushjes së detyrimeve ndaj qytetarëve shqiptarë, për të patur mundësinë të votojnë të lirë në zgjedhjet e ardhshme politike në vend.